Tati куштаве, та пошватшме на тероре. Треватши тарен пръжеси, подеши приене вечанти ян хапсира те цилят н периуда те хершме н когоре ян хапсира те популуар. Вънванимет ян хапсира те пръчендримит пъркошен, оседът пърхершен те ня башксие ньерзоре, не цилят ata zhvillojnë veprimtaritë e ndryshme ekonomike, shoqërore, kulturore dhe personale. Ato përfaqësojnë atë pjesë të territorit të organizuar dhe të rregulluar për të jetuar një numër i caktuar banorësh. Pamja një vendbanimi dhe funksionet që kryen ai janë tipare që shprehin shkallën e zhvillimit të një shoqërie. Në gjysmën e parë të shekullit 20, në urbanistik, në stilin e ndërtimit, kryesisht në qytete, vërehet prirja e ndikimit perëndimor, sidomos në Tiranë. Gjatë periudhës së socializmit, nga viti 1945 deri në vitin 1990, vërehet prirja e standardizimit të ndërtimeve sipas stilit socialist, dhe rritja e numrit të vendbanimeve urbane të ashtu quajtura qytete dytësore të industrializimit socialist. Kështë kemi rastin me Kuqoven, Patosin, Maliqin, Laqin e të tjera. Pas vitit 1990, deri në ditët tona, ka ndodhur një transformim i madh demografik urbano-territorial. Qatë kësoj periudhe vrehet një fluks i madh i ndërtimeve dhe rritjes së rjetit vendbanimeve po ashtu edhe të shërbimeve për popullsinë. Për pasoj, qytetet nuk kanë njohur një dinamik normale të zhvillimit. Numri i madh i ndërtimeve të paligjshme, zhvillimi i pakontrolluar dhe tepër kaotik, si dhe rritja e numrit popullsisë pa një punësim të rregullt dhe të ardhurat të pamjaftueshme, kanë krijuar çrregullime dhe probleme sociale. Tipi i vendbanimeve përcaktohet në bazë të kritereve administrativo-juridike. Sipas madhësisë dhe rolit të tyre, vendbanimet ndahen në fshatra dhe qytete. Po fillojmë fillimisht me në vendbanimet rurale ose ndryshe fshatrat. Fshatrat për nga numri tyre përbëjnë llojin kryesor të vendbanimeve në Shqipëri. Deri në vitin 1990, pjesa më e madhe e popullsisë shqiptare jetonte në vendbanimet rurale, ose thënë ndryshe, rreth 2/3 e popullsisë ishin të përqendruara në vendbanimet rurale. Gjatë periudhës së tranzicionit, pra pas vitit 1990, kjo strukturë ka ndryshuar si rezultat i migrimit popullsisë nga zonat rurale drejt atyre urbane. Popullsia e Shqipërisë është vendosur në 2.967 qendra të banimit, prej të cilave 2.893 janë vendbanime fshatare, ndërsa vetëm 74 prej tyre janë vendbanime urbane. Çdo fshat në Shqipëri mesatarisht ka rreth 720 banorë, ndërsa çdo qytet llogaritet që ka një numër prej 17.000 banorëve. Sipas tipit të relievit se ku janë të vendosura, vendbanimet rurale i ndajmë në tri kategori, pra dallojmë fshatrat fushore, fshatrat kodrinore dhe fshatrat malore. Do shohim veçoritë e këtyre tri kategorive të fshatrave sipas relievit. Fshatrat fushore kanë popullsi të madhe, llogaritet që kanë popullsi më të madhe se mesatarja e vendbanimeve rurale, mirë po kanë një distancë më të vogël mes veti. Dallojnë kryesisht ndodhen në ulësirën perëndimore të Shqipërisë edhe në fushën e Korçës, atje ku i kemi
edhe relievet fushore. Fshatrat kodrinore përbejnë rrëdhë gjysmën e vendbanimeve rurale, në krahasim me fshatrat fushore kanë më pak popullsi. Arsyet e vendosjes të popullsisë në këto hapësira janë kryesisht tereni i pjerrt për ndërtim dhe prezenca e ujit të pijes. Fshatrat malore përbëjnë më pak se 8% të vendbanimeve rurale, pra i kemi në numër më të pak se sa dy kategoritë të tjera. Ato kanë një largësi të madhe në mes veti, mirë po shquhen për numër të vogël të popullsisë, pra mesatarja atyre është më ulët se sa mesatarja në nivel vendi. Kryesisht janë vendbanimet shpërndara, ndërsa forma e ndërtesave dallon nga një krahin në tjetrën. Kur folëm për ndarjen e vendbanimeve, thamë që përveç vendbanimeve rurale, kemi edhe vendbanimet urbane ose ndryshe qytetet. Qytetet në kuptimin gjeografik janë vendbanime më të mëdha që shërbejnë si qendra ekonomike, politike, kulturore në një hapësirë të madhe dhe që kanë ndikim të ndjeshëm në zhvillimin hapësinor regional. Në periudhën 1945, ose pas përfundimit luftës dytë botërore, Shqipëria numëronte 24 qytete dhe vetëm 7 prej tyre kishin popullsi mbi 10.000 banorë. Mirëpo, në vitet që pasuan, konkretisht në vitet 1950-1960, zhvillimi industrial, ndërtimi, transporti e veprimtari të tjera nxitën lëvizje migruese nga zonat rurale drejt atyre urbane, rritje të shpejtë të qyteteve dhe krijimin e qendrave të reja urbane. Niveli urbanizimit u rrit edhe përmes krijimit të qendrave industriale, që që kemi rastin me Bulqizën, me Cerrikun, me Patosin, me Kuqoven, me Rrugëzhinën e qendrat të tjera, që në Shqipëri llogariten rreth 12 qendra industriale të asaj periudhe kohore, e që një farë forme nxiten edhe lëvizjet popullsisë drejt këtyre zonave e njëkohësisht edhe rritje të popullsisë urbane ose edhe të nivelit të urbanizimit. Periudhat që pasuan më vonë, nga viti 1960 e deri në vitin 1990, e ulën pak ritmin e urbanizimit ose të rritjes popullsisë urbane si rezultat i frenimeve administrative ose ndalesave administrative për një migrim nga zonat rurale drejt atyre urbane. Pas vitit 1990, pra me rënien e sistemit komunist, në rrethana të reja të transformimit socio-ekonomik, filloi me ritëm të shpejt procesi i migrimit popullsisë nga zonat rurale drejt zonave urbane. Ritëm të lartë të rritjes të popullsisë në këtë periudhë kohore shënuan disa qendra ose disa qarqe në Shqipëri, që që kemi rastin me qarkun e Tiranës, qarkun e Durrësit, të Fierit, të Vlorës, kryesisht pra qytetet të cilat janë të vendosura në zonat fushore, më mirë me thonë në ulësiren perëndimore të Shqipërisë. Qytetet mund t'i klasifikojmë në mënyra të ndryshme, varësisht prej kritereve dhe specifikave që i ka një vend. Nëse i shohim specifikat e Shqipërisë, atëherë qytetet e Shqipërisë mund të klasifikohen në disa grupe dhe varësisht nga kriteret cilat përshtaten. Në Shqipëri, qytetet mund t'i klasifikojmë sipas kohës së ndërtimit, me që kemi periudhat ndryshme kohore në cilat janë ngritë qytetet. Për shkak shtrirjes ndryshme gjeografike, ato mund t'i klasifikojmë sipas prohapësirave gjeografike dhe sipas funksioneve që ato kryejnë, me që kemi qytete që janë multifunksionale ose qytete që dominojnë një funksion
i vetëm. Si pas kohës ndërtimit, dalojnë qytetet antike, si që është Butrinti, Apollonia, Dyraho e të tjera. Qytetet kështjel, si që është qyteti i Beratit, i Gjirokastres, i Krujës, i Lezhës e qytetet tjera. Qytetet të ndërtuara në mesjet, Korça, Elbasani, Tirana, Fieri, Lushnja e të tjera, që kryesisht kishin një karakter tregtar, si dhe grupi fundit janë qytetet e ndërtuara pas viteve 60 në Shqipëri, e që kryesisht janë qytete industriale. Si pas pozitës geografike ose hapsirave se kushtrihen këto qytete, atëherë i kemi tri grupe. Zonat e qyteteve bregdetare, si që është Vlora, Durrësi, Saranda, Shëngjini, qytetet fushore, që kemi Tiranën, Elbasanin, Fierin, Lushnjën, e tjerë, si dhe qytetet që janë të ndodhura në zonat kodrinore, eventualisht ndo një qytet edhe në zona malore. Berati, Gjirokastra, Kruja, e të tjerë. Si pas funksionit, qytetet klasifikohen në qytete shumë dimensionale, si qendra administrative, industriale, kulturore, arsimore, shëndetësore, etj., si që janë qytetet më të mëdha, që kanë pra shumë dimensione, si Tirana, Durrësi, Shkodra, Elbasani, Korça, etj. Qytete me orientim industrial, ku dallohet pra si veprimtari kryesore, industria, pastaj qytete me orientim të theksuar bujqësor e kështu me radhë. Kemi edhe qytete të cilat orientimin e vetë ose funksionin e vetë kryesor e kanë funksionin administrativ, si qendra bashkije, si që është rasti me Pukën, Bajramcurin e qytetet të tjera.